Po, am kështu edhe materialin cilin e ka realizu Laura, që ka qenë në fshatin Preval, aty edhe ku i ka pa nga ofër zjarë, i bëm edhe na pamjet që ishin të tmeshme, për një me zjarë ishte bajagi i madhë. Dëmet ishin bajagi të mdo. Po, është një teren kogja i vështirë për intervenim edhe nga zjarë fiksit, të cilët nuk kanë mjetet të duhura për të shkuar në atë teren që quhet i thepisor. Kështu që me të gjitha kapacitetet të kufizuara të cilat i kanë, ata janë duke intervenuar, duke shkuar në këmbë në brendësi derisa ju lejohet edhe deri kur nuk rrezikohen edhe vetë. Për shkak se në qoftë se intervenojnë në një thellësime të madhe, mund të rrezikohet edhe jeta e zjarfikësve dhe për shkak të terrenit që është i papërshtatshëm, mund të rrezikohen edhe pastaj mund të shëndrohet në një fatkeqësi e cila është edhe më e madhe. Ajo që ka vlen të theksohet... Laurën, falë, veç që po të pengaj, se kemi në lidhje Sabri Bunjakun, i cili ishte prononcuesi në storjen tënde, kemi edhe në një lidhje direkte, i cili do të na flasë më shumë për këto zjarre, po besoj që po na dëgjon, zotri Bunjaku, ai është një pushues, gjithashtu edhe pronar i villës në Preval. Kemi probleme me rjetin, nëse mundet prapë me u lidhë gjatë bisedës, zotri Bunjaku, e mirë presim, për dyshe vazhdo qa kitë të. Ajo që vlen të theksohet është numri i vogël i zjarfikësve të cilët i posedon komuna e Prizrenit, me sa na ka thënë kryetari Shaqir Totaj, që Prizreni është komuna e dytë më e madhe në vend dhe ka numrin më të vogël të zjarfikësve për kokë banorit. Çka do të thotë kjo? Që i duhet intervenime dhe asistime nga komunat e tjera, duke pasur parasysh që është e pamundur që një numër kaq i vogël i zjarfikësve të ndërhyjnë edhe tashuaj një zjarr që është kaq i madh dhe që po vazhdon edhe më tepër. Kanë intervenuar zjarfikës nga komunat e tjera apo vetëm nga komunat e tjera? Kanë asistuar zjarfikës, domethënë numri i tyre ka qenë 35 nga komunat e Prishtinës, Perizajit, Gjakovës. Nuk dihet nëse sot do të vazhdojnë intervenimet dhe asistimet nga komunat e tjera. Mirë, po këto komuna kanë ardhur si asistente dhe mbështetëse të ndaj komunës e Prizrenit për ta lokalizuar zjarrin. Ne kemi pasur komunikim edhe me ministrin Libor Naliu, i cili dje ka qenë në vendin e ngjarjes. Ai ka thënë që zjarri është lokalizuar në disa vatra, mirë po ka vatra të tjera të cilat janë ende aktive. Ai ka potencuar po ashtu që disa vatra të cilat tashmë janë shuar dhe mund të konsiderohen nën kontroll, mund të ndizen përsëri për shkak të terrenit i cili ka shumë barishte dhe të cilat po ndimojnë në djegjen e metutjeshme të dronjeve, të pishave dhe të gjithë terenit të fshatit të Prevalës, bjeshkeve në këtë rast. Po, Laur, masivisht ke qenë edhe i ke përcjell nga ofër zjarët edhe zjarfiks e Kosovës, mendojnë që zjarfiks e Kosovës kanë mjaft kapacitet për me shu një zjarë të tilë? Ose në qëfar kushte... Ajo që ka mund të theme që zjarfikësit janë shumë të përgatitur për të gjitha situatat të cilat thirën për të intervenuar. Mirë po kapacitetet fizike të cilat ata i kanë nuk janë të mjaftueshme, dje gjatë punës në teren, kemi parë që kanë pasur problem me ndezjen e generatorit i cili do i mundësante furnizimin me ujë. Kanë kaluar rrëth gjysme ore dhe nuk kanë arritur që të ndezin një generator të një makinet të zjarfikësve, në këtë rast një kamioni, i cili do të mundëson të intervenimin më të shpejt të atyre të cilët ishin në brendësit të bjeshkeve. Pra kushtet me të cilat përballen zjarfikësit nuk janë të nivellit që do të duhet të ishin, ma dje ata kanë probleme edhe me numrin e stafet dhe kanë një problem po ashtu të pazgjidhur se nuk dihet ende nëse janë me komunë apo janë me Ministrinë e Punëve të Pranshme. Kemi tani zotri Bunjakun, për shkak rjetit të dopt që përbesej që dhe gjendat në Preval, ne e kemi të pamundur me fotografi, me folj, me videokamerë, shu që e kemi vetëm zonin që e kom ju dëgju. Mirë më gjesi, zotri Bunjaku. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi, si jeni? Mirë jena, sot jena matë. Sot jena të qëtë shumë, zjarë e sore në vetëm se tim pa, ku ka qenë tja i zjarë e këtë Prevala të ashtë jena qëtë, ka ka praktim që tonë, të flakë ka të zjarë, nuk ka për momentin zjarë, ka i nga ona e bëzëvitë, në thonë, po të piktuit nuk shifët. Në dhe thonë,
prej këtëre shpijave asta që kanë qenë të rëzikume, po tashtë gjenja për momentin a shumë e qëtë në shifët kur për njëre që për mujë mi alë qënë fotë të shuas për mujë dyretës të rrjetë a shumë e dëpë. Do me thonë, sot nuk ka situata për kërtan alarmin, për momentin, ishala vërëjmë që më ndodhë ma. Zotri Bunjaku, qysh keni qenë këto ditë? Keni qenë të shqetësuar ju dhe banorët e fshatit për rreth, qysh ka qenë gjendja? Pa, kena qenë të shqetësuar, në pravala, për rrezik do ka pas mujtë me ardhën, përshka që lërë, do kanë 200 metra lërë shpia dhe zjarë, edhe djetë tonë ditën jenë kanë të mobilizumë. Gjartistat, policia, energjerëta, parku nacional, edhe banorë jenë kanë nga shumë që ka dhevojë me intervenuë, po së pas nashë ditë e prënë një bagëri, po një të rrugë që me ndërpejë zjarë më shumë përhatë nga shumë. Pisha, sa i përket pisha në pravalë, mujë me kanë dëmtume, dhe të tesë në pisha, fati maj madhe që pisha të në qëtue. E bari, dele apetë, që ka me bërë. E ta e zahana për dhe vitës, po shihet një tema ma, lartë të pejtujt, nuk ti, nuk ti. Pra më kanë një zjarë shumë i madhe, po ta e shatin do këtu që të ndalë në ora 4 të mëngjezit, e kom pasë e natën ma mirë për shikohet, arke t'ju gradualisht t'ju zvogluë, për ta s'pa ka pasë të stresë nuk e di. Ato akoma jënë zjarëki kësë ndalë të dejstarë, edhe policia, po jënë në sigur dje që kanë qenë pak ma pak. Zotri Bunjaku, duke qenë që ju jeni prënari një vile atë në fshatin Preval, a keni pushus për momentin, apo ka që kanë qenë duke pushuar në vilën e ju edhe janë friksua dhe janë ljargu? Jo, janë pushus, anë vesh një apartman e pama, a i duke kalibrit. Ka të tonë dhe vila që jënë frigu, dhe plesh ka kanë qenë pak mas fot, e kanë dërë preja, mo jave si po flitët me të ma dhe kanë shu Preval, nuk është të vërdet. Ne një po të këto, shka që asëmë, do kanë një, kanë të e asë, do të re, kanë një që e kanë pasë, a pasin, djemi lëshu vilat, e të në mundëranë të të marën që ata ikën, a faktikisht kanë pasë djemi, a pasin me lëshu vilën. Po shu s'ka, po në po nuk i lejojnë policia me dalë. Se ka halatim, po po dalën të jetë rëdanë të rëvalë. Në kënë me të madhe të i kësi së kanë mendojë asë dhe, të shushtë. Ju në materiale që ka realizu gazetarja televizionet të shtatë Ljaura që kam bashkë me mua në studio, keni thonë që zjarën e kanë shkaktuar disa persona që i keni po që kanë qenë duke pjekur shtalip. Jo, që qa, unë e se kanë po, këmë pamë kanë po, unë e se kanë po. A une ja kom qua dhe Ljaurës, ja kom qua dhe Ljaurës atje, sa ajo, une për personesh jo, ja kom qua dhe Ljaurës, liste ku ka, ku ka të lua zjarë me 5 gusht, ku rejtime, su rejt zjarë, së rejt të rejtime, që atëherë me pasën të rumë, prape për jo zjarë të isa, një ultarë, një të rrisë, një zjarë ka mujtë me fika zjarë. Të një ukalë kashë atë vërtet barit e poshtë. Një zjarë fiksa, zotë i Bunjaku, në cilën ditë, me 5 gështë apo më vonë? Jo, me pasën të rrënë t'i gështë në 5 qatërë, po së kanë bështë, vesh kanë pa temë. Zjarë të një ka një timin në përmarë me asë, me 5 gështë, shifët, lisje, ku... Kur ka ndodhë intervenimi i zjarëfikse? Ata për ditë ka ndalë në qërët e... Për ditë ka ndalë ka taka, 3-4 zjarëfikë, ta thëshin që janë gjendja mirë. Me gjitha edhe kanë shumë në zjarëfia, ku ka se zemë më kanë të rëndë 1700 metra. Në alëfia në bitë e tare. E tonë i ka ndalë, po... Onë shë vërte që të rene është shumë i fështirë, po ka mujtë. Ka mujtë, po na vetë panorë, këna mujtë përshamë të qatë ditë me 5 gështë. Do është faktor njëri, se s'ka mujtë përshamë të përshamë të qëllimë, a pa qëllimë. Ka informata
që kanë marë, kanë erërë disiplina, kanë bërë kata, kanë pushur, kanë një orë, kanë dy, kanë të igën, gjdo ditë aty mas pake, kanë 100-200 vizitorë, kanë dalë me pa atë... Po besojmë që kushdo që ka mujt me shkaktu zjarin, normal që ka qenë pavedishëm, por që dim që faktori njeri më shumë të shkaktën zjarë, sepse ndoshta moti i nxehtë, por që përshpresojmë që nuk do ndodhë më një gjë e tillë. Sigurisht, ka mujtë në një dikush me një cigare me qitën, ka mujtë, pa të lisi nuk kam qytë, cigare të lisi o talë, gjallë për shfarë që limë o talë nuk. E ka laura, fëtë në ati. Lise, tash për tash, jena shumë të nashën për shifët, e ma që sumë, të banorë të pravarës. Për të regojë, ma vonë se dimë. Moj me onë informantë, ama ma vonë, që ka të diska, i shala vjetë dhe shpër smiri. Po, Zotri Bunjako, fajmë diru shumë për krejtë detajet, edhe për shpësaj që dhe gjeni mirë. Nuk po mujtë kamerën, s'ka problem, hesht nuk ka lidhje. Dhe tashtë e kështë e pa, shumë pak jenë të tretrimë, timat të vogël. E atyre ka prezovita, s'ka lartë. Më fajmë dhere shumë, Zotri Bunjako, për krejtë detajtë, përshpesojmë që më nxarje tila nuk do të ndodhen. Ju përshëndesuar, falim dhere, të ndodhen. Atër është e në lidhje direkte, Zotri Bunjako, një prej pronarëve të një vile në fshatin e Provallës, se që edhe Laura e kështë në prononcim, që foli më shumë për detajet e zjarit. Këtë video që po e shohim që e ka gjiru dikush me telefon. Kjo është në kodrën e Goleshit, një zjarë tjetër që është bërë në kodrën e Goleshit. A ki informacione, Laura, që është gjendja momentale? Jo, deri më tani nuk kam informacione për këtë situatë. Ajo që mund të them është që zjarëvënjet e tilla po shihen anën banë Kosovës. Gjatë së hënës, ne kemi parë edhe një zjarëvënje të qëllimshme nga qytetarët në Suharik, ku me pasaj është ka qenë i domosdoshëm edhe intervenimi i zjarëfikësve për të mos ushtuar vatrat e zjarët edhe për të kapluar edhe prunat e tjera. Kjo situatë ka qenë dje. Po e shojmë natën bramë, po që është ka qenë? Gjatë natës, mirë po për sot deri në këto momente nuk kam ndonjë informacion se si është gjendja. A kime dalë të rënë apo nga afër gjendjen? Po, besoj që ekipet e televizionit të shtatë do të merren edhe me këtë ngjarje. Ndër të tjera është mbuluar dhe zjarëvënje të tjera të cilat kanë ndodhur së fundmi e që për hir të vërtetës kanë qenë të shpeshta dhe patjetër që në edicionet e ndryshme të informative të cilat i ka televizionit të shtatë, shikuesi do të mund të marrin më shumë informata. Po, deri më tani nuk është që ke pas ndonjë informatë, sepse zjarë i përshirë që është gjithë afër shtëpive. Që nuk ke pasë një format të ndë një panuri nëse ka qenë aty afer zjarit. Dire më tani jo, përshkak se punë nuk e kemi filluar ende, si që dim, mbledhja fillon në ora 9, pas taj bëhet ndarja detyrave dhe shuhen. Pa tjetër që dikush do e mbuloj si ngjarje. Oke, Laur, nëse s'kime shtu diçka tjetër, unë po të falenderoj shumë që jedhe sët në hashtag gjithi dhe në zbulove krejt detajet. Falenderit juve.